Po, do flasim për Shqiprin dhe marveshjen e Ramës me Melonin. Ti personalisht si e shek të çështjen e emigrantëve? Është njëra prej marveshjeve më humane, më të mira, më të njerëzishme. Në qoftë se dikush në këtë botë duhet ta përshëndes këtë marveshje dhe me erdhe i gjash zakonisht mirë që gjeniu i letrave Shqipe Ismail Kadarej foli shumë mirë sot për këtë marveshje, jemi ne shqiptarë. Ne që i shkum 1 milion shqiptarë italianve, grekve, evropianve, kur po them shqiptarë, po i numroj edhe shqiptarë të Kosovës, të Macedonisë, të Luginës, të Malit Zigjet. Dëgjo, të lexohet, të shikohet në për studio televizive, lloj-lloj ignoranti, lloj-lloj fytyre, duke paraqit atë racizmin mesjetar ekstrem, duke dëgju liderin e opozitës, Sali Berishën, duke thënë që Italia do na sjell vetëm mëshkuj përdhunus në një gazetë italiane, kjo është e frikshme. Po dhe Nelson Mandela ka qenë Afrikan. Edhe Nelson Mandela ka qenë Afrikan. Dhe më thonë, ka mendje të ndritur, ka burra të jash zakonshëm nga Afrika. Dhe është bën një marveshje për t'i dha mundësin këtyre njerëzve të shkret, të cilët elshojnë atë dheu në tyre nga 1 milion halle, 1 milion probleme që të vinë Shqipëri dhe të presin një përgjigje nga qeveria italiane. Imaginoni si kur ne të kishim do një fuqi magjike dhe t'i strehonim gjitha ta fëmi të vujtur sot në Gaza, ku po bat një luft barbare, në mes